tik-tak, tik-tak, tik-tak. Për shëndetje, unë jam Limani, kjo është intervista ime me gjarë se koshë për privet. Pa, qka nuk mundesh më paramenu jetën? Pa muzikë. Qka keni gënyër ndo njerë më skeqte? Në shkollë më ka ndodhë shumë shpesh për mungesa. Qka nuk je gjendje me bo asë njerë? Me rajtë. Single apo në lidhja? Single. Si e shprej dashurin? Me muzikë. Qka konsideron të metë të gvetja? Krytë e malë. E relacioni ytë me rjetët sociale? Perfekt. Personi maj padurushëm për ty? Profesorat e matematikës. Kujtimi më i bukur? Vojsi. Ëndra e paralizuar? Duet me një këngëtare shumë famshme, jashtë. A beson në jetën tjetër pas vdekjes? I kam dyshimet e mia. A ki qef me koni pavdekshëm? Me muzikë, me vepra, kështu besoj që është e mundur. A po të pengon fakti që po të krahasoni me Justin Bieber? Jo, e respektoj shumë. Pse je menë madh? Nuk jam menë madh, po nështa marrën, e mbulemi menë madhësi edhe që është nëzirë në ma shumë. Qka do me thonë për ty Sabri Fezullahu? Idol jam edhe moshën e ti kur mri, kam qa me pas reputacion edhe respektin që e gëzënë sot. Kure ke humbë virgjerin? Klasë dytë.